Përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët te një video tjetër. Po është um, si një room tour apet kena me bo, se kum pa që qëto videot në room tour që i kum bo une, do me thonë, kanë hecë shumë mirë në kanalin tem, jeni tu i pa fotot në ekran veç sa mirë më kanë hecë ma herët kur i kum bo qëto room toura, edhe pse s'është që kom ndryshu diçka, diçka, diçka shumë, shumë të madhe, që ato të njëjtat janë, veç ka kum vnu nashta pak naj naj far letre që e kom vnu normal ose naj far drite diçka që kom vnu, kom jau kallzu, edhe s'po di tjetër shqipët e mija shka me ju thonë ma shumë, e lash pak dritaren qelë se flaka është tu na dalë që tash sot është data 26 prill, ditë e diel, E, edhe nesër veç unë jam pushim të nam do të më kthy të martën, do të më kthy në punë. Se jam kanë pushim një, një javë ditë, pushim vjetor normal. E, mas, do me thonë që atëherë ka, që atëherë të martën, mirë thash të martën, kom më kthy me datë 28 prill, kom më kthy në punë apet. E, sot kena me bo shqipët e mija një room tour, veç ta kthej kamerën për mas, edhe shihemi pas pak për juve. Okej, që shqipe këtu, kjo është dera e jeme që hi në dhomë, do me thonë, he, kur e kom bo room tourin para kësaj, se kom qitë derën ku hi në dhomë, tash kom e qit edhe qëtu kom e shkrujt një, një letër kom e shkrujtën gaming zone, do me thonë që është për dhomë para se që kjo është dhoma jem, hajde bismillah. Edhe që shqipët e mija po ja nismi mas pari me çantën teme të famshme që me këto dal nëpër qytet më kini pa shumica nashta kjo është çanta jeme e famshme që kjo është një kapuç i bardh, një kapuç i zi e, jakne, guj që i thojnë, guj, po dhe jakne duks kapuç me shqiponje dhe me thonë po Kështu. Qëtu është një karrik, papuqet e dhomës, teshat e punës janë qaty, një kapuç që e marr në punë është qaty. Edhe po vazhdojna shqipët e mija me qëto do me thonë është, a po e shihni? është tu shkrujt love, do me thonë dashni, që kjo shqipët e mija shkon për kejt juve, që më suportoni edhe më përkrahni, që kjo shkon për juve. Mos e këshirni fort qëto dollapin që u prish qështu, po do të me ndru shqipët e mija se kit u prish si dollap. E, op, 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 ka dal, ka dal, ka dal veç pak se po na bjen dika. Të dhezmi shqipët e mija që të në t'jau kallzoj se çfarë drite bën. Veç ta heku që të parë. Qështu? Që shqipët e mija e kalmina qëtu. Qështu. Edhe që shqipët e mija është dritë e mirë është, po nuk po shihet bash mirë se është roletni është qut. E është ditë e tana nuk shihet bash mirë. Po që kjo është do me thonë që shkrun love. Qëtu nalë shqipët e mija shka keni me pa. Deod deodoranta, parfima, kurani, ma kurani mos e se hupi këto kurr. Kurani është mas pari, elhamdulillah kuranin e kam qëtu, nguri për mos mu qelën. Që atje për mas është një kese e tezi tekit, po që ka met që aty, kum shti një farë pakete që aty. Parfimat shqipe, që deot anena, parfimat knena. Unë shqipët e mija jam shumë marakli i, i parfimave dhe i deove, jam shumë marakli. Që një, një, dy, tri, katër, pes. Pes parfuma shqipe i kam. E, një, dy, tri, 4, 5 deodoranta se jam fort shqipët e mija jam marakli deo, i parfimave edhe i deove që kjo një parfim ekonomik s'është që e ma një erën shumë ama e ka erën e mirë qëto të pure parfumit janë shumë të mira që kjo më pëlqen shumë DP Parfum është një firmë tjetër e parfumave që s'ka gati janë harxhu. Ky ekonomik parfum dhe që tash frikë kom blen Ferizaj e kom blen qëta. Tash frikë a, a po nalni me këta motora? Qashtu. Që kjo është një parfum tjetër që e bleta Pure Parfum e kom blen Prishti, atje në Ferizaj, që ka kushtu 6 euro. Që ajo mo që lëshon erë për shembull dhoma me majta erën e mirë, një selfie stick për telefon, një aromë tjetër për me për dhomë, për miskoja që kjo, mi myt në qoftë se hin në banesë mena i myt kjo krejt, që kjo edhe kjo është për miskoja, po këto i vnohen në dorë. I qitet në dorë shqipët e mia, kjo që me mujtën të nam, a din mos me të hangër, mos me të afru. Që kjo është roll, rollne, që i hjek cuklat pikteshave, që kua kjo që ku e ka edhe një shtos tjetër, që kjo e ka lën Lenar, o janë do letra që e kanë nerën, shumë e kanë nerën e mirë, ja kum shti në palë teshave, i kum shti që shqipët e mia, Qëtu mosha keni me pa shqipët e mia tesha plot këtu. Që e bile kam tesha këtu full. Që full tesha shqipët e mia, që që aty është një farë tableti që e kum pas. Që shqipët e mia full me tesha, full, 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 full. Që aty janë do kësi farë, do paketimet në dëgjuseve, tastierave, seneve, qanta e laptopit që e përfuni që atje, një laptop i vogël, dëgjuset, Kompjuteri jem i vjetër shqipët e mia që që ky kompjuter i ka veç 2 GB kartë grafike e ka të Nvidia bile që tu e kum lon e mora bile dje me dhez go me nxillës se shumë i shumë dhezët ka dal se hard disk ka nuk ka SSD e hard diski shumë vano derisa dhezët po e kum lon që të e ruj se e ruj për kujtim me pas Ma një par syza 2 3 edhe marakli i syzave shqipët e mia unë jam shumë jam kon pi kur jam kon i vogël jam kon marakli i syzave shumë e qështu do të me ndru edhe që dollap shqipët e mia se ketu ka, u ka prish gati Qëto është një kalendar, një kimik që aty kur e man mi, mi mshel këto, mi përshkrim, mi, mi, mi mbyll që ato data që kalojnë që sot është data 26 prill, e, 26 prill po e diell. Që edhe 4 ditë shqipët e mia dhe ky muj veç e si pasha zotin a pishe. 4 muj shqipët e mia shkun si kur kur heq pasha zotin shumë shpejt po shkojnë. Kështu që kjo e ke dollapi që to shqipët e mia jeni tu pa që po shkruan I love you. Ja kjo dhe me thonë Pa edhe kjo shkon shqipët e mia për juve që mi suportoni që më suportoni për ekrani krejt për juve është që kjo I love you shqipët e mia se që si që si stikera shqipët e mia unë e kam qef shumë me ngjit në për dollape veç në muri s'kam qef se prishet muri, s'jo që najsen, po prishet muri. Qëto janë dy tripoda, një tripod edhe një ring light që e përdori kur të bëj naj challenge ose kur bëj naj edhe naj unboxing diçka naj sen, që të e qes kamerën, ose qëto ose qëto. Veç pa- Okej, shqipët e mia, që kjo është që kjo është krevati jem, ku flej. E që të shqipët e mia e kam sexhdën, që ku pesheni, që? E kam sexhdën shqipët e mia se ja kom nisën edhe mu fal tash kohën e fundit, e, kur e nisa mu fal, pikur, e, pikur ja nisi, pikur e, ke Bajrami i madh, shkova me fal Bajramin edhe më ka hinë gjak mu fal, tash jam tu fal gati çdo ditë. E, jo bashkë krejt vaktet shqipët e mia, po veç akshamin jam të e fal një herë, se jam mësu që atë e ku mësu ma shumë. E ta lo këto që tu se tash edhe pak, edhe pak jo, po alo herë tash po, do të mu fal edhe sot me fal akshamin. Edhe shqipët e mia, po, shkojnë atë që këto tavolina që pe i kom lonë që tu për shembull që kjo është adapteri i iPhone-it, që kjo është një orë kësi smartwatch, një par, një pik, një par pika për hun, e që kjo shqipët e mia është një orë tjetër, këta shqipët e mia nana rahmetlikja ma ka pas ble, kujte ma ka pas ble për ditëlindjen e 17. Unë tash i kam 21, gati edhe një dy javë po i bëj, i bëj 22 edhe qetore kam hala, nuk e kom hup, nuk du me hup shqipët e mia se du me maj kujtim. Që kjo është shqipe feni, shka i feni rat flok, dhe me thonë shka i ter flok, kur të pastrohesh a diçka. Që kjo është një zinxhir tjetër, zinxhir për dorë, për qafë, dy zinxhira qafës, edhe një i dorës, edhe zinxhira shqipët e mia, unë jam, unë jam marakli shumë. Qëtu shqipët e mia e kam një laptop, Qenë, qëtu e keni një të e pa, llugë është. Po disha një thonë veç llugë e ki, një orë është që aty, llugë me sene krem për dur, kablat vogla, që si sene, llugë o vlla pishe ki të llugë është në të gjithë se me kabel, adapteri që e musha të farë smartwatchin, tastiera me bluetooth, me wireless, me wireless, laptopi, një adapteri i iPhone-it 1 euro e kom pas marrë që aty, që laptopi mo që të e kam hala i mirë është laptop, po për loja nuk është. Që tu janë kablat e kompjuterit shqipët e mia, tash po kalojnë atë ke se i kompjuteri. Adapteri i wirelessit, adapteri i monitorit, Full HD. E, që kjo është kabla e qësajna, edhe këto është kjo është e monitorit dytë, që kjo është e laptopit, edhe që kjo është e shtëpizës. Qëre shqipe kjo është një mbajtëse që pas të harru me fshi se se sot kom fshi po që qëtu pas të harru me fshi. Që shqipet e mi është një mbajtës për ndëgjuse qëtu. Ndëgjuset janë dy qësi kutia të Coca-Colës diçka s'di çka janë, palloma të erta, palloma të lagta se duhen normal këto. Digitron për një dritë që e kam që aty për fundi tavolina, po s'është që përdori. Apet një adapter i iPhone-it, që kjo është një libër ku shkruj çka bëj video në se një shkruj që aty. Kjo është me mësu formën e namazit, me mësu qysh me marrë avdes, se jam të lexu kohën e fundit shumë puna që apet din që jam të u falje, po do të me mësu qëta qëto. Që kjo shqipet e mia është monitori i dytë, këto janë Walkmanat e kompjuterit normal, që kjo është që e libra që të kallëzova, që kjo është shqipet e mia mikrofoni që në çdo video e përdori që të në hala s'më ka hala s'mu ka prish, hala i fort është qëre, poshtë ma shtëpiza, e, mouse i gaming, GX Gaming, tjetër shako që për mas do kobla, tastatura GX Gaming, bashkë me mouse më ka ardhë. Është një, një vape qëtu që e pika një herë, ndëgjuese me wireless, e, që kjo është për me qitë në gojë për shembull në qoftë se vjen era keq e gojës a sen, e qetë në gojë dhe të vjen era mirë që, që kjo është. Një label për buzë, USB 16 GB, 16 GB për me Windows në dokët e kam që aty Windows 11 a 10 nuk e di. Kam një një Windows që aty. Ujë që të e mora me pi një ujë se po normal ta shkoha në zetë lyp me pi ujë më shumë. Modemi wirelessit, që shqipet e mia këtu për maski kabla full, deri atje, që shto. E, që shqipet e mia kompjutere që thon këto sene i kam kompjuter, që Që shqipet e mia këtu i kam lojnat, që Lojat i kam ma qështo edhe poshtë që edhe YouTube ja keshte e këshyr që tu keshte e këshyr Taulantin që e ka qitë tash një video të re para 18 para 19 minutave ka qitë me Granny 3 po me remake Granny 3-shin. Kjo channel jam më 7900 suba i kena hajde sa ma shpejt i bojna 8000 gati jena edhe 100 na duhen edhe me i bo 8000 Qenë shqipet e mia channel jem mirë është të shku njerë për momentin nuk është keq perfekt është që që 4 vjet shqipet e mia unë ja kom nisë që ti channeli edhe jom hala jam tu vazhdu edhe ku me vazhdu ku me, ku me vazhdu shumë s'ko mu nal kurr popular shqipet e mia që kjo është videoja që më ka dhez mas shumë të në channelin tem ku e kom bo me Taulantin, Taulanti ma bo një dhuratë e pin që fluturon dy brainrota të straight edhe një lucky block para 4 muje kjo i ka marrë 149.000 views sa që kjo video është ma e, ma e shikumja në channelin tem. Kjo kur e kum qitë Gafi kundër Jusufit Box Fight në Minecraft para 3 vjetë e kjo, mi ka marrë 52.000 views sa kjo më kum lujt beba Beba e Slendrina, Slendrina dhe Forest loja komplet. Kemi plagos policin e korruptu në film shqip 7200 viewsa. Mirë, nuk është që ka ecë keq, do me thonë mirë është të shku channel jam, nuk është keq. Qështu, që shqipët e mia para një dite kena qitë video, nuk e, këtë video e sheni jo me datën 27 prill, do me thonë tanën, ose e këshyt dhe është e qesi sot, ka ora 7, besoj që Diloni të më shkujt knena, o Dilon, o vllavje. Mos të më shkruj o vllavje se jam të bo video. Që kjo ke do me thonë, që kjo ke krejt, se kjo krejt dhoma jeme shqipët e mia që edhe një herë për fillim, për fund që komplet që kjo është dhoma, nuk është diçka keq, super është, e mirë është shumë. Edhe që ta shqipët e mia, unë u erdha qëtu para dritarës, qëtu ku e kam këtë farë dollapin, qëtu ku e kam, po menoj, dritaren, ta na ka dritë në fytyrë më shumë. Kështu shqipët e mia që ky ke room touri për vitin 2026. Besoj që e pa që s'kom ndryshu kur gjë shqipët e mia që ato të njëjtat janë. E çka kom due do sti tjerë se i kom vnu në dollap që aty, edhe një, një dritë që e kom vnu, kështu që shqipët e mia ma mërmenja si u ka pëlqy ky room touri jem. Like, comment, subscribe edhe shihemi videon tjetër. Kalofshit mirë shqipët e mia edhe ciao.